krijo një task force vetëm për politikanë, zotëri. Nuk mos u merr me qytetarët, mos u merr me biznesmen. Vetëm bën një task force vetëm për politikanë, për krimet e tyre, lidhjet e tyre me politikën, lidhjet e tyre me lekt, ku i kanë çu. Po në Shqipëri është e çuditshme, mund të ketë miliarda euro në shtëpiat e politikanëve. Mund t'i ketë fut në dhejnë, bodrume, smerët gjave shtu, zotëri. Dhe levizin parja, levizin dorë dhe rrof pastrimi parave, pastaj që thonë që është një institucion i pastrimi parave. E këtë kapin e pastrimi parave, kemi një rast që pastrimi parave, një familje prej 5 personash jetonte në Belgjik, dhe kishte arrit me ble mas 25 vitesh 2 shtëpia të vogla gasoniere në Durrës, dhe pastrimi parave po heton 120.000 euro si ka fitu kë, dhe duhet japin prova se si ka arrit me i ble 2 shtëpia, 5 vet, pra 5 familjar, që i kanë jetu 30 vite në Belgjik. Ma shturp i botës. Pra, po kështu jenë, kështu funksionon në Shqipëri dhe kështu kemi ngel. Zoti Pietra, në një raport të fundit të publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, shpjegohet edhe klima investimeve në Shqipëri sa i përket investitorëve të huaj që duan të investojnë në Shqipëri, dhe tregohet se sa të vështirë e kanë ata për të bërë biznes në Shqipëri përballë ekonomisë informale, krimit, pastrimit parave. E ndodhur në këtë gjendje, çfarë do të duhet bëj qeveria shqiptare në këtë rast për të, po themi, të ofruar një klimë më të mirë investitorëve të huaj, apo siç ka ndodhur zakonisht që i kanë marrë edhe me dru biznesmenët e huaj dhe i kanë përzon jashtë? Shumë e saktë kjo, po duhet të them vetëm një gjë, që edhe ata biznesmen që vinë në Shqipëri, nëse lidhen me një studio avokatie ose me një shqiptar këto, i thonë jo, unë du të takosh me filan politikan. Të gjitha të informacione i kanë skemat e veda dhe kanë shtru terrenin. Në vend ata që të marrin një informacion në bazë ligjit, nëpërmjet studiove ligjore, thot du që të takohem me filan politikan. Du të me krijosh mundësin. Dhe që në këtë moment, pra, fillon korrupsioni. Dhe asnjë punë në Shqipëri dhe asnjë huj nuk mund bajnë investim, nëse nuk arrin me bë korrupsion, me i dhanë lek qoftë atij ose deri te kryeministri. Gjatë ditëve të fundit e ngarkuara me punë e ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës në Shqipëri, Nancy Van Horn ka vizituar ministrin e ri të drejtësisë dhe ministren e brendshme, të cilëve u ka kërkuar luftën ndaj trafikut drogës, krimit organizuar apo dhe grupeve terroriste që mund të gjenden në Shqipëri apo mund të operojnë në një moment caktuar. A mendoni se këto mesazhe që vijnë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës përmes të ngarkuarës me punë janë edhe një mesazh ndaj kryeministrit Edi Rama, nisur edhe nga ajo që përmendëm pak më parë sa i përket lidhjeve të tij të mundshme me krimin organizuar? Që këtu, që në momentin që ambasadori amerikan ose ambasadori i çdo shteti në Shqipëri shkon për të takuar ministri e drejtësisë ose ministri e brendshëm, pra që këtu ka fillu korrupsionin politik. Sepse nuk është ministri i brendshëm që heton, nuk është ministri i drejtësisë që heton korrupsionin. Janë institucione të tjera të pavarura. Pra është Spaku, është prokuroria, janë institucione të tjera dhe ky është një mentalitet i gabuar për mua, gjithmonë them, nuk them për Amerikën. Por pse duhet shkojnë tek ai pra? Duhet shkojnë te politikani për të luftuar politikanin. Jo, nuk ta bëjnë ata. Ja ka kërkuar edhe Spakut në fakt. Po ja ka kërkuar, më po s'ka lidhje fare që të shkojnë atje. Atje mund të shkojnë vetëm për të ushtru kontrolle, për të majtë në mbikëqyrje situatën, por nuk janë institucionet e Ministrisë Drejtësisë që japin drejtësi. Janë vetëm gjykatat, prokurorit dhe policia që japin që mundohen me kënd ose me luftu krimin. Nuk i lufton ministri, asnjëri nga ministrat.
Dhe nuk kanë asnjë rol, vetëm rol me ndërhyrje shoqërore ose miqësore ose për t'i thënë atij që më ka thënë kryeministri që këtë liroje, këtë mos e maj, këtë nxjerrë për jashtë, këtë fute mren. Zoti Pietra, si e shpjegoni mungesën e kryeministrit Edi Rama në asamblenë e OKB-s? A ka një sinjal nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës se ai nuk është i dëshirueshëm atje? Jo, nuk, ajo është një situatë shumë e ndërlikume dhe unë jam pak skeptik edhe tek Amerika, sepse nuk shoh që ka bërë diçka konkrete, përveç se ka dhënë para SPAK-ut ose institucioneve shqiptare për të hetuar çështjen, por gjë konkrete që ajo ka dhënë ninin në zbulimin e diçaje nuk kemi asnjë. Dhe do të them vetëm edhe një gjë që sa më shumë ngatrohen politika e jashtme me politikën shqiptare, aq më keq është. Dhe në Shqipëri tani ne po vuajmë shumë nga gjyqësori, sepse janë shumë të ri dhe nuk e kuptojnë rolin e tyre. Pra, përveç të gjithave çfarë ekziston, gjyqtari dhe prokurori kanë një bindje të brendshme të vete. Këta gjyqtarë nuk mund ta arrin në atë moment, sepse janë shumë të ri. Dhe është rasti italiani tjetër në Fier, i cili është i arrestuar në alum, një pedagog, një profesor. Dhe çfarë do thotë kjo që paaftësia e personave nuk arrin që ta kuptojnë se çfarë në të vërtetë dhe thotë unë do të maj mend thotë derisa ata arrin konkluzionin mbi bazën e aktit të ekspertimit. Po kjo nuk do thotë që ky pedagog që i ka dhënë shumë shtetit vet ose edhe Shqipërisë të rrimren për këto arsye sepse ka ndodhur një aksident automobilistik. Aksidenti mund të ndodhi ne gjithkujt, por nuk do thotë që të arrijmë në këto kasi. Duhet ta kuptojnë mirë që veprat penale deri në 5 vjet burgim nuk duhet marrë personin në burg. Dhe një ndër ato të kodit penal është kjo. Dhe unë tham që përveç asaj, edhe ky burgim i përjetshëm që thuhet, po ka bën 30 sa vjet. Por ama duhet se s'ban të futet në Shqipëri edhe dënimi me ekzekutim. Për gjithë ata që vrasin dhe vërtetohet vrasja, nuk ke nevojë të japësh burgim përjetshëm, vraje, më mirë zhduke. Sepse vetëm kështu do të arrijmë në një konkluzion që ai që vret duhet vrarë. Por nuk duhet vrarë nga dora e kundërshtarit, por duhet ta vret nga shteti. Nëse nuk arrihet kjo, ne kemi të humbur gjithë situatën dhe në rrok kode penale, në rrok kushtetuta, çfarë dush, nëse nuk arrim që në dënime deri në 5 vjet mos të hin kush në burg, po të vehen në xhon. Dhe pjesa tjetër është që burgimi i përjetshëm duhet që të ketë një kufi, se jeta e tij është 30 vjeç, edhe 35, 65 vjeç, çfarë do bëjnë më ai?